Në këto momente do lidhemi me Zotin Ermir Nika për të folur në lidhje me jetën, por edhe simbolikën dhe çfarë përfaqëson Ismail Kadare. Zoti Nika, përshëndetje, autor i njohur dhe kritik letrar, por gjithashtu dhe antar i jurist për çmimin Kadare. Zoti Nika, përshëndetje, faleminderit. Kënaqësi që ju kam në studio live. Çfarë simbolizon dhe çfarë përfaqëson Ismail Kadare? Kadareja, besoj që tani këto ditë do të flitet shumë për të. Po, Kadareja simbolizon një epokë, ku ai e nxori nga mediokriteti, do të themi, veçanërisht poezinë shqipe, për të vijuar me prozën dhe për ta përfshirë letërsinë shqipe në zhvillimet ndërkombëtare të letërsisë. Pra, e nxori nga ajo gjendje ishullore, nga izolimi dhe në një farë mënyre letërsia shqipe u integrua, u studiua, u promovua, u botua dhe u diskutua në rangjet më të larta të mendimit të letërsisë botërore. Do të kemi parasysh që ishte një proces i tërë që nisi në vitet 30, u ndërpre me vendosjen e regjimit totalitar, patëm shenja të serioze në prozën e Petro Markos, veçanërisht në gjininë e romanit, dhe më pas do të kemi parasysh që Kadareja hyri fuqishëm, dhimbshëm në këtë zhvillim mbar botëror, duke u spikatur që në moshë fare tre me romanin e tij të parë të botuar publik, Generali Ushtrisë Vdekur, dhe për vijuar me veprat e tjera pastaj, të cilat nuk rreshtën nga interesimi i përkthyesve, i albanologëve, i botuesve dhe i publikut ndërkombëtar. Dalemi pak tek vepra. Zoti Nika, cila si pas jush ka qenë edhe evolucioni i veprës së Kadares? Kadareja filloi të ndryshoj krejtësisht optikën e lexuesit, filloi të flasi me nënshtresa kuptimore, të përdor simbolikën, të bëj një analogji të kohëve, të përthyej kohët, pra në një vepër që të jepi panorama se zhvilloi në kohën e perandorisë otomane, ajo vetvetiu të kthente në kohën e diktaturës, apo një vepër e cila i humbiste kohët. Kemi parasysh edhe kështjellën që sfondin e kishte për rrethimin e Krujës, po këtu ishin edhe luftrat iliro-romake, edhe izolimi i Shqipërisë në pas daljes nga traktati i Varshavës. Kështu që në këtë pikë Kadareja hapi një diapazon krejt të ri për letërsinë shqiptare dhe i dha një model letërsisë europiane dhe më pas asaj botërore. Si pas jush, cilat kanë qenë pikat më kulminante të veprës së Kadares, pra edhe me etapa ndosha, edhe me vite, pse jo? Unë nuk dua të lë pa vënë theksin e duhur poezisë Kadares, sepse poezia e Kadares luhet një rol nëzori poezisë shqipe nga mediokriteti. Po. Urdhë? Flitet pak për poezinë e Kadares. Më shumë romanet diskutohen ose janë bërë objekte dhe debate. Po, sepse poezisë Kadares i hahet haku, sepse ajo nga një poezi që ishte me notat teksuara agrare, me rush, me dardha, me qe, me fshatar, ajo u bë një poezi metropolitane. Kjo është shumë e rëndësishme. U bë moderniste, mori një tjetër kolorit. Pastaj në përsa i përket prozës, padyshim që Generali Ushtrisë Vdekur është një fillim, është një goditje e madhe që ju dha, le të themi, izolacionizmit në Shqipëri, duke u bërë një dukurim ndërkombëtare shumë shpejt, por unë do të thosha pastaj me Pallatin e Ëndrave, që është një vepër shumë e rëndësishme, me dëmin e vetmisë madhe, me përbindshin, patjetër, me kështjellën, të gjitha veprat të cilat kritika i ka kapur që në atë kohë dhe i ka trajtuar. Dhe i ka kritikuar dhe i ka lavdruar, pra nëse do të shikojmë bibliografinë e Kadares, ai është autori më i adhuruar dhe më i sulmuar njëkohësisht, në dyja kohët, si në kohën e diktaturës edhe në kohën e le të themi të demokracisë. Po në momentin kur një shkrimtar sulmohet, si në kohën e diktaturës, ashtu edhe në kohën e demokracisë, sistemi ka një pikëpyetje të madhe. Pse pikërisht goditet ikona e cila është ikona që janë slirë, është simbolika dhe një lloj heraldike e integrimit të Shqipërisë, e kthimit të gjuhës shqipe në një gjuhë kulture, në një gjuhë shumë të rëndësishme. Një vepër e cila konsolidoi dhe ndërtoi katedra të gjuhës shqipe në shumë universitete prestigjioze të botës, e cila është përkthyer në 45 gjuhë dhe vijon vepra të tëra të cilat janë në plan për të botuar.
Dhe kjo mendoj që ka shumë pika kulmore, varet se si i shikojmë, por Katareja ka një kontribut edhe në përkthim, ka në publicistik dhe ese, në prozë të shkurtër, në poezi që e tham, edhe mund të themi që edhe në dramaturgji, ka stilin e mërzitshëm në Olimp, një nga veprat më të bukura, më të arritura që ka njohur në njerë dramaturgjia shqipe. Edhe që është vënë sken nga Aktim Kame nësa e kujtoj me një sukses të madh, një kohë jo fort lehtë. Zoti Nika, ju thatë me të drejtë, ka padur kritika nga gjitha sistemet edhe në diktaturë edhe në demokraci. Ne jemi popull që memorien kemi të shkurtër përgjithsisht, po duan ndalemi pak te periudha e komunizmit. Ka padur kritika ndaj tij apo jo? Ta sjellim pak për opinionin publik sepse shumë e deformojnë atë periudhë të jetës së tij, e trajtojnë si periudhë që ai ka padur për këdhelje, por ndërkohë e vërteta është krejt ndryshe apo jo? Mjafton të shikohen arkivat, të shikohen botimet e fundit, të shikohen bibliografitë e tij për të parë edhe sulmet që janë bërë. Janë bërë mbledhje të mëdha në mbledhjen e shkrimtarëve, sidomos me votimin e nënpusit Pallatit Hëndrave, është kritikuar vepra e tij Dasma, pra ka pasur shkrime në shtypin e kohës në atë kohë, kundër Katares. Pastaj për të mos folur edhe për letra të pafundme që shkonin për figurën e shkrimtarit, të cilat janë botuar nga Shaban Sinani edhe nga një autor tjetër, që unë tani nuk po më vjen emri, Dashur Galoçi, mos harrojmë, të cilat janë fakte, edhe nuk shkohet këtë, jo vetëm duke trajtuar Katarinë, për çdo duguri social-kulturore duhet parë me dokumenta, jo nuk mund shkohet me libër përshtypjesh. Ne duhet absolutisht që ta rrëzojmë këtë model që vetëm me opinione. Siç u tha për shembull, që është një guximi i madh që në mitingun që është bërë për në rastin e thyrjes së mureve të ambasadave, që Katareja që thonë për emigrantët që janë një shqit e komi që se ka thënë kur. Ai miting është i filmuar, le ta nxjerrim, nëse Katareja ka qënë edhe ka folur. Kështu që janë bërë disa manipulime që janë në kurisë të kulturës kombëtare, se ai si autor me veprën e tij ka dhënë përgjigje të dhura dhe nuk mundet të akuzohesh Katareja për këtë fjalë në momentin që 3 muaj më pas bëri ditën gjë. U largua dhe kishëm plan për të larguar. Kështu që janë disa paradokse që koha tani është momenti që ti filloj, janë të qarta për një pjesë të madhe të intelektualve të atyre viteve, por publiku që nuk lexon, që nuk e njeh veprën e Katares dhe e njeh vetëm nëpërmjet artikujve apo nëpërmjet titujve të gazetave, duhet kuptojnë që kanë jetuar në një epokë shumë të rëndësishme. Katareja e futi në një epokë të rëndësishme imazhin kombëtar, identitetin kombëtar, letërsim në gjuhën shqipe, dhe këtu duhet pa tjetër që të kuptojnë se kujt epoke i përkasin dhe kush e përfaqëson më drejtësisht këtë lloj epoke. Ndërkohë që se ndalemi pak edhe në periudhën e demokracisë, si e thatë dhe ju me të drejtë ka patur sulme ndaj tij. Kush ka qenë origjina këtyre sulmeve? Ndoshta ka qenë një lloj edhe pse jo ta themi xhelozie nga kolegët e tij që nuk e arritën dot mitin, madje as nuk ju ofruan dot. Apo ishte politika që u trazua? Unë them që çdo autor serios, unë i kam njohur, unë jam kolegë i ri tyre, në krahasim me, unë i kam kapur me një moshë të kulme, 50, 60, 70 vjeç, kur ishin në kulmin e kryndarisë, unë vjen si një autor i ri, dhe i kam njohur dhe kam bashkunuar me shumë kolegë, dhe gjithë autorët serios e kanë ditur peshën e Katares, dhe nuk ka pasur njëri xhelozi, autorët serios flasë, mbi veprën e Katares. Pastaj, unë gjithmonë që i kam parë si mekanizmat politikës, një politike e cila nuk e fuste dot në kuadrat shkrimtare, nuk e fuste dot në një lloj linje që ai të bënte pakte edhe me politikën e re shqiptare, edhe me politikën edhe me prioritetet e mendimit. Ai gjithmonë po të shikojmë gjithë reagimet e tij, ka qenë gjithmonë përtej kornizave politike, se duhet kemi parasysh një kulturë pluralizmi në Shqipëri, nuk e kemi patur. Dhe kemi dashur absolutisht që shkrimtarët, artistët edhe të njerëz të shquar i përvecojmë dhe t'i kemi si asetet t'i jetës politike, por Katareja, kurse si, dhe shumë autor tjerë, të rëndësishëm, nuk e kanë pranuar këtë pak, por Katareja me njore që kishtë dhe me influencët e ti, nuk dilte për te interesave meskinët kohës dhe për te interesave të ngushta partijake. Qëto njëri ka dashur t'a bëj për vete. Dhe pastaj në momentet caktuara ka dashur që t'a godas për t'i ullur pak atë leti me atë rezonancën e madhe që e ka në nivellin ndërkombëtar. Sigurisht,
Kjo është, nuk është një dukuri shqiptare, sulmi ndaj Kadares, kemi sulmi ndaj Karaxhalës, kemi sulmi ndaj Kazanxhakisit, autorët e cilët janë detyruar të lënë vendin e tyre, dhe t'ikin të razuar nga sulmet e shumë që janë bërë. Unë e shoh me këtë skemë, këtë format. Në kohë, zoti Nika, një Nobel në letërsi i munguar. Arsye thonë që vinë edhe nga Tirana. Kam patur lidhje apo jo? Po, ka patur. Unë edhe me Kadaren kam folur shumë herë, ka patur lidhje. Çfarë thoshte? Çfarë i thoshte ju? A i thoshte një gjë që tani po flas për Kadaren në kohën e shkuar, është vërtet dhimbje, tani po e ndjej në kuptimin e momentit që e kthen direkt në kohën e shkuar bisedat me të. A i thoshte që ai është i çmim që i takon kulturës shqiptare, letërsisë shqipe, gjuhës shqipe. Unë si autor jam mjaft i realizuar, dhe nuk kam shkruar për çmime, pavarësisht se her pas here unë laurohem me ato çmime. E gjithkohon më ka thënë që ai është një çmim që i takon letërsisë shqipe, e meriton letërsia shqipe. Pra, një autor përfaqëson një epokë, përfaqëson një plejad. Ai është autori më përfaqësues. Letërsia shqipe sigurisht e meritonte, por letërsia nuk e bën çmimet. Janë çmimet, domethënë, janë çmimet ata të cilët evidentojnë letërsinë, por kurse si nuk e bëjnë ata. Ndërko, arsyet e mosmarjes, duhet të serën pak, kanë qenë edhe disa letra të çuditshme, apo jo, në korrigjon që pse jam gabim, që shkonin, vinë nga Tirana në drejtim të Akademisë së Nobelit. Me bizeta që kam bërë me të, se këtu nuk është për të folur thjesht me opinionet tona të shkëputra, me bizeta që kam bërë me të, po. Ja ishin kontekste jashtë letrare, po të shikosh me flasin për letra, për gjërat të cilat ishin kontekste jashtë letrare, po të hymë edhe atyre pretendimeve që kanë pasur në përmbajtjen e tyre ato letra, është mirë që të zbardhen se si kanë qenë e vërteta, se gjithmonë krijojnë legjenda, kemi shumë legjenda për autor të rend, që ngrihen edhe gjithmonë është menduar që të ndërtohen ca piedestale me tender, me financime të mëdha që të bëjmë në nipe, por normalisht, autorët më të rëndësishëm shqiptar nuk kanë pasur nevojë për një lloj mbështetje, për një lloj mekanizmi politik apo mediatik. Ata janë aty. Ata kanë qenë dhe mbeten protagonistë vinë vendin e tyre se ku e kanë. Në këtë rast Kadaria i ka thënë të gjitha, edhe në intervista, edhe në veprën e tij. Edhe nëse një autor do ta gjykosh edhe si njerëz, edhe si krijues, në veprën e tij ai është kompleti shpërndar. Është më se i vërtet, sepse dhe intuita dhe suposhenca aty zbërthehet. Mund të themi se është pa tjetër shkrimtari më i madhë që ka patur Shqipëria, por mund të themi që ndosha nuk e kuptua mirë rolin që i ka patur dhe peshën e madhe shoqëria shqiptare. Fakti që është adhuruar, dhe fakti që është sulmuar, unë them që ata që kanë dashur ta dinë e dinë, e shkrimtari më i paritshëm. Por shiko, nuk është kaq e thjeshtë, nuk është çështje shijesh të vështira. Është një luftë shumë e sofistikuar. Sot, le të themi, tërësia kombëtare është aty ku janë, le të themi, kufit gjuhësor, kufit kulturor, identitete. Që është sulmi që bëhet një shkrimtarit për masave planetare, është sulmi që bëhet gjithë identitetit kombëtar shqiptar. Dhe nuk duhet parë thjesht se më pëlqen se është antar, është shkrimtar Obori. Rusët nuk e kanë thënë kur për Pushkinin që është shkrimtar Obori, se Pushkini është Pushkin. Sigurisht politika ka dashur që të përvecoje edhe një gjenin, ta bëj komunist, po ta shohësh. Kjo është lufta politike. Po Kadareja gjithmonë ka pasur zërin e ti për të hequr le të themi atë veshën militare, që të mundohet që një regjim politik të ta veshë. E ka kundërshtuar, dhe gjithmonë besnikët e çdo regjimi, e çdo sistemi, të tregojnë të parët. Kjo është një luftë, duhet ta kuptojmë, nuk është alla shqiptarëse. Është një luftë që shumë vendet e Europës, edhe vendet rreth rajonit tonë, e kanë hasur me shkrimtarët e tyre më të mirë. Ka një vepër Kadare, zoti Nika, sipas jush që ende nuk e përfundoi dot, ose cila është vepra që i mungonte në repertorin tij të jashtëzakonshëm? Unë mendoj që ai është i realizuar si autor. Nuk besoj se ka pishman. Në epra sere, miqë të sugjeronin, duke hukur e vetëm time, shkruaj këto apo atë, ose ai me veprën kursum duhesi të grindën, mendoj që e kam pjullur jashtë zakonisht njënësisht veprën e ti, korpus në ti dhe ishe i bindur, vete këtë veprë do shkruaj dhe do ta. Dhe bilese lodhi në fund, sepse e është një veprë shumë e rëndësishme. Shkje se jashtë zakonshme. Edhe shumë një toze që shpjegon një formullë të rëndësishme, shtetin dhe pushtetin. Pushteti që kontrolohet nga shteti. Pushteti do të thotë njerëzit që kanë një reputacion të madh në shoqëri,
që kthehen në model për shoqërinë dhe gjithmonë shteti e kontrollon. Kjo është formula e kurse nduesit grindën. E lidhën me Mandelshtamin, e kthen në situatën shqiptare për të dhënë që sistemet kanë disa formula të cilat i kanë të pazëvendësueshme dhe i kanë të patjetërsueshme. Kam edhe një pyetje. Po, kam edhe një pyetje të fundit, zoti Nika, nuk e di nëse e kemi, nëse na dëgjon. Po, dëgjoj po, patjetër. Zoti Nika, cilat janë 10 veprat që ju vlerësoni më shumë nga të tjerat? E di që është pak e vështirë, por ja u bëj këtë pyetje sepse kam marrë edhe në rrjetet sociale, por edhe në media të ndryshme që ka një lloj klasifikimi të veprave më të rëndësishme. Patjetër kanë qenë pothuajse gjitha shumë cilësore, por ju kë do veçonit më shumë? Atëherë, të jemi sinqertë me ju. Për mua, është vepër e rëndësishme, më e rëndësishme për mua, është pallati i ëndrave. Është muzgu i perëndive të stepës. Është provinci. Është generali ushtrisë së vdekur, kronik në gur, pashalloqet e mëdha. Vitin mbrapsht, prilli i thyer. Mund të them kur sunduesit grinden, Eskili ky humbës i madh, sa u bën 8? Po. Këshilla më thal pak më herët. Edhe për mua është shumë cilësor, por nuk e di nëse doni ta rendisni apo jo. Kë kush? Këshilla apo? Në tjetër, këshilla dhe pa formë është qielli, përmbledhja poetike e tij. Ndërkohë, po prap këtu raporti në fund përmbysen se është rastin e mërzitshëm në Olimp që është vepër shumë e rëndësishme, apo kam apo mos marrveshja që është një kryevepër, domethënë. Nuk gjithmonë ajo tek numrat e fundit gjithmonë çdo kush është i paqartë që një vepër në katares. Ai nuk ka ditur që të shkruaj keq. Edhe sinqerisht më them edhe një gjë, nuk ka ditur të mendoj keq. Nëse dikush ka ndjetur shumë me të dhe nëse ka njohur habitatin e tij krijues dhe gjithë infrastrukturën e tij me çfarë është rrethuar. Jemi pak, por e dim të vërtetën që katareja ka qenë i tradhuar, ha? Ka qenë i tradhuar gjithmonë nga shumë njerëz që kanë qenë pranë tij. Këtu nuk dua të them shkrimtar, se shkrimtarët mund të kenë pasur ato kontradiktat dhe lëzitë të tyre, por edhe shoqëria e tij nuk përbohej vetëm nga shkrimtar, por nga njerëz segmente të ndryshme apo nga vetë, le të themi, shteti i tij, sidomos në diktaturë, ai ka qenë i tradhuar. Po edhe në demokraci kemi raste kur është goditur dhe po të hapni arkivat del shumë qartë godita që ka marrë Ismail Kadare. Duke nxitur edhe shkrime të ndryshme kundër tij, duke nxitur shkrime se këto janë të gjitha të botuara, do nuk po flas pa përgjegjësi. Kadareja gjithmonë ka qenë në survejim për të parë se nëse do të merret në një kran, nëse do të merret në një an apo nëse do të braktiste sipas tyre në një kaos politik. Ai nuk ka qenë kur i kaos, ai ka pas vetëm interesa kombëtare. Shumë të rëndësishme dhe shumë i ndjeshëm nga çështjet e kombëtare, sepse ishte një shkrimtar i përmasave të tillë që përfaqësonte gjithë identitetin kombëtar. Mos harojmë gjuhën, mos harojmë mendimin, mos harojmë letërsinë, mos harojmë le të themi edhe peshën e madhe që zuri letërsia shqipe në botë. Nëse Bismarku në kohën e lindjes kombëtare tha s'keni gjuhë kulturë, dhe lindjes ulën shkruan libra për të provuar gjuhën shqipe si gjuhë kulturë, u deshën gjeni, ardhe një gjeni që ta provonte këtë lloj prove të madhe që u vu përpara kombit. Zotë Nika, erdhëm në fund të kësaj interviste. Faleminderit shumë, kënaqësi që të kisha në studio live dhe ndam disa episode shumë të rëndësishme dhe një analizë mjaft interesante. Faleminderit shumë, kënaqësi. Faleminderit shumë.